Gjatakimi të mbajtur këtë fundjavë mes zyrtarëve Amerikan dhe Talibanve janë diskutuar disa çështje të rëndësishme. Për këtë do të na flasë Sara. E vërtet i lirë, zyrtarët Amerikan dhe përfaqësuesit e lartë të Talibanve janë takuar këtë fundjavë në Katar. Theksojmë se ky është takimi i parë ball për ball mes të dyja palëve që kur Talibanët morën pushtetin në Afganistan dhe janë diskutuar disa çështje të rëndësishme. Nga njëra anë, zyrtarët Amerikan i kanë bërë presion Talibanve që të lejojnë evakuimin e qytetarëve të huaj, si dhe të gjithë afganëve të cilët duan të largohen nga ky vend. Gjithashtu, Shtetet e Bashkuara kanë thënë se bisedimet e drejtë për drejta me talibanët nuk nënkupton një njohje të qeverisë së tyre. Nga ana tjetër, edhe talibanët kanë dhënë komentet e tyre, ku ata kanë thënë se nuk do të bashkëpunojnë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të luftuar antarët e shtetit islamik dhe grupet e tjera ekstremiste. Gjithashtu, përfaqësuesit e talibanëve kanë bërë presion duke thënë se Washingtoni të liroj rezervat e bllokuara të Bankës Qendrore të Afganistanit, pasi vendi momentalisht është një krizë të thellë ekonomike. Ministri në detyrë i talibanëve nga ana tjetër ka bërë një koment duke thënë se delegacioni amerikan ka premtuar së pari të mbështesë ndihmën humanitare për Afganistanin dhe së dyti Shtetet e Bashkuara kanë ofruar vaksina kundër COVID-19.